Sot është shtunë, java 4 të kohës së Pashkëve. Momenti I shenjtë, lutja e përditshme. Dalu një moment I vetëdijshëm se hyji është këtu. Mendoj se si gjithçka rreth meje, ari të cilin e marr, I tërë trupi, rrezaton me praninë e hyjit. Do pa kushte dhe më tërheq nga çdo gjë që është e mirë, duke më sjell në plotësinë e jetës. I kërkoj shpirtit shej që të më hap zemrën time. Në këtë mënyrë mund t'i përgjigjem lirshëm lëvizjes së shpirtit në jetën time. Në çka jam duke gjetur momentalisht në jetën time, shpresën, guximin dhe zhvillimin. Duke reflektuar disa muaj të mëparshëm, a jam aftë I vërej cilat janë ato aktivitetet të mia që kanë dhënë fryt të mirë? Nësi kam vërejtur fushat të tilla, do të vendosi që edhe në të ardhmen, t'ju siguroj hapësirë dhe kohë. Në gjendjen e tanishme të shpirtit, përqendrohu në tekstin e sotshëm me besim, mbështetje, shpresë. Beso se shpirti I shenjtë është I pranishëm, dhe sa e mund të të frymëzojë që ta zbulosh çfarë të fletë ky tekst I sotshëm. Lexoje, dëgjoje me vëmendje dhe me kuptim. Vërja veshin çfarë po ngjan në zemrën tënde. Gjili shejt si pas zhonit kapitulli 14, reshtat 7 deri 14. Nëse më njohët mua, do të njini edhe atin tim. Që tani e njini dhe e keni parë. Filipi tha, Zotri, na dëfto atin e na mjafton. O Filip,
i tha Jezusi, ka shumë kohë jam me ju e nuk më njohë ende? Kush më ka par mua, ka par edhe Atin. Si thua pra, ne adofto Atin. Po a nuk beson se unë jam në Atin e Ati është në mua? Fjalët që ju a them, nuk ju a them prej vetë vetës. Ati që banon në mua, i kryen veprat e veta. Më bestoni mua, unë jam në Atin dhe Ati është në mua. Për ndryshe besoni për shkak të vetë veprave. Për një mend po ju them, kush beson në mua, vepra që i bëj, unë, edhe ai do t'i bëj. Madje do të bëj edhe më të mëdha se këto, sepse unë po shkoj tek Ati. Dhe çdo gjë që të kërkoni në emër tim do t'a bëj që të lavdërohet Ati në Birin. Nëse do të më kërkoni ndonjë gjë në emër tim, do t'a bëj. Filipi thot, na mjafton, kjo tingëllon si një lutje që fillon me, e gjitha ajo që ka dua është, më ndihmo sot që ta kërkoj vullnetin tënd, jo timin. Jezusi është i vedishëm se Filipi nuk e nje. Edhe unë mund të pës vetën se a një mjaftueshëm Jezusin. Lusë që mendja dhe semra ime të jenë të hapura për të mësuar nga Jezusi që gjithmonë dëshiron të më mësoj, të më ndihmoj të rritem në dashuri. Ndodhen ato fjalë kryesore që po mundohen të më tregojnë dashurinë e hyjit. Ku jam e thirrur për të falur, për të kuptuar, për të kërkuar falje dhe për të përmirësuar. Ku kam qenë lëvizur nga dashuria apo nga frika? Ndaj ndjenjat të tua me Jezusin. Të falenderoj o Zot për çdo nxitje që ma dhurove gjatë kësaj kohe. Saluta mbi tekstin e Shkrimit Shenjt.
Zoti ynë që je në qiell, u shenjtroft emryt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tan. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë përgjithmonë e jetës. Amen.